Po që nga studioja ime që i bëka të gjithë të qajnë, se të bëja dhe Emina Çunmulaj të qante, nuk e di se qarë ndodha, se duha të qliroj. Jam shumë, zdi, ndoshta që se më ka lindë dhe fëmija, jam shumë, shumë emocionohem shumë ma shpejt, ndoshta edhe prej gjithë kësaj varfëri që shofë. Pra kjo familje që kemi vizitu, ka kënë një familje në në të hotit atje, po thuj se këthe selcit, larkë. Edhe unë kam nusën e vlajit për selcit edhe ajo ka ikë në Amerikë kur ka kënë fmi. Ajo gjithmonë më ka spjegu se sa vështirësi ka kënë në selcë. Edhe nuk e kam kuptu dhe si kam shku, por edhe një gjitha tjetër, kjo video më përqanë shumë sepse po thuj se skite asbuk me hangër, edhe në asjedhin një gotë raki, edhe me qiftelit priti. Edhe kjo këngë është një këngë shumë dhimshme se njeri ne jemi me fatë, në gjdo aspektet i jetës. Edhe në ka dhanë Zoti mundësin të ndihmojmë tjerve. Por unë jam ajo që kam dalja shtetit, edhe nuk ka kënë shteti im. Unë nuk isha në vend tim ku guzoj të flasë Shqip, po thuj me hapsirë. Ju jini me fatë, Kosova është me fatë sot, Shqipëria ka fatë se këtë drejtë flishtë edhe kërkush nuk shyrë. Malëzi, kjo nuk është ashtu. Nuk e dim që do ndodhë me në thuj 10 viteve. Edhe kur ndëgjon burin që të këton një kangë në trojet Shqipe, një kangë Shqipe, me një tradicin Shqipe, me një gotë raki, vërtet vret, është një gjë që është edhe bukur edhe vështirë. Ama unë qaj gjithë kohën, kështu që bon një një gati së sot. Jo, po mbahe mund, se po të filloj unë baroj nesër. Kështu që më mbani mua që mos ta lëm emisionin që mos qaj.